Shqipëria ka nderin të presë për herë dytë stërvitjen më të madhe ushtarake në Europë, Defender Europe 23, dhe ky është një privileg I posaçëm për forcat e armatosura të Republikës së Shqipërisë, të cilat janë pritëse dhe pjesëmarrëse të kësaj stërvitje, e cila për herë të dytë vë në pah edhe përmirësimin e vazhdueshëm të kapaciteteve tona ushtarake, fal edhe mbështetjes së paçmuar të aliatëve tan amerikan dhe të aliatëve të tjerë të vendeve të NATO-s. Shqipëria nuk ka qenë kurrë më lart në nivelin e respektit ndërkombëtar dhe sot e ulur në tryezën e Këshillit të Sigurimit, krah për krah me Shtetet e Bashkuara si bashkëpembajtëse për çështjen e Ukrainës, ajo merr një profil dhe një rol që jo vetëm e ngarkon me përgjegjësi të jashtëzakonshme, por edhe vën dukje se çfarë përparimi dhe çfarë pjekurie ka arritur vendi ynë.